Un kam lindur në Korçë, në 80-të. Interesi për artin ka filluar ashtu siç më ka treguar i madh kur kam qenë shumë i vogël. Domethënë, kur shkoja në Kopësht, edhe edukatorja i thoshte që shiko se çuni ka qef, ulet, do të vizatoj. Shikoj mos mbas se kam shumë si të thash pasion për të marrë me këtë punë. E mbaj mend, ka qenë, mund të kem qenë në klasë të tretë, të katërt, edhe kam shkuar te kursi i vizatimit, që në atë kohë bëheshin te shtëpia e pionierit, ishin akoma shtëpitë e pionierit. Ajo ka qenë, si thuash, mësimi i parë zyrtar për vizatim. Edhe vazhdova, aq sa vazhdoi, pastaj ato u mbyllën. Se nga që ndryshoi sistemi, u mbyllën dhe ato shtëpitë e pionierit. Kam vazhduar vetë duke u marrë. Më vonë pastaj u regjistrova te liceu i Korçës, vazhdova studimet në Korçë për 4 vjet, domethënë. Pas liceut kam ardhur në akademi, kam studiuar për 4 vjet te atelieri i pikturës. Domethënë në 2003-shën jam diplomuar. Kështu që ai interesi ka qenë, po themi, nga fëmijëria ka vazhduar në mënyrë konsistente. Fillimisht kur kam qenë fëmijë, gjëra nga më të ndryshmet që pikturojnë çdo fëmijë. Po më ka pëlqyer mbaj mend nga kujtimet e fëmirisë edhe personazhet e, domethënë, njerëzit e familjes. Kisha dëshirë të ju thoja për shembull ri pak të vizatoj ose i mbaj mend ca episode. Kështu gjëra të ndryshme, nuk ka qenë ndonjë gjë specifike, por njerëzit më kanë interesuar më shumë kur kam qenë i vogël. Portretet, karakteret, ato më kanë pëlqyer. Pastaj sigurisht në lice ka pasur atë edukimin normal që kanë. Si që fillohet me ato modelet e altëshis që kemi pasur, me, që nga këmba e Davidit, syri Davidit, vizatim, portreti Omerit. Ka qenë në akademi, pasaj, a i ndryshimi, duke u hapur një qik me gjërat të tjera, me interesat të tjera. Me qënë se në atë kohë, më përpara, dhe më thënë, kisha pasur gjithmonë edukim, po themi klasik në i fanë njëre, më lindi interesi për mediumet e tjera, për fotografin, për shumë mund të kemë filluar nga viti parë në akademi të meresha me fotografin. Nuk ishte se isha marrë për parë. Në më thonë, ju futa fotografisë në kuptimin që fillova ta mësoja, si teknikë, si... Dhe pasaj në vitë dytë, kur kalova te atelieri i pikturës me profesor Edi Hilën, aty pati një hapje akoma më të madhe, po themi edhe për mediumet tjera. Sepse edhe vetë profesori ishte shumë i hapur me këtë idenë e të punuarit. Do më thënë, na nxiti që të punonim në një mënyrë pak a shumë më shumë të orientuar nga një ide ose nga një koncept. Më thënë, të ndërtonim një projekt që bazojmë bi një ide. Dhe pasaj e puna e mediumit, ose në qarë formet i do të zgjidhësh, si mund të komunikojmë mirë kjo ide, na i ka lënë të hapur. Kjo ishte një gjë e mirë që na ndihmoi. Për shumë, mua më ka ndihmuar të eksperimentoj me videon, me fotografi, po edhe me pikturën. Do të thënë pikturën nuk është se e kam larguar fare, po ka qenë një kohë që kam eksperimentuar më shumë, po them. Kjo tash vjen në mënyrë të natyrshme. Nuk është se është një nuk është se ka një përgjigje fikse për këtë, apo se varet gjithmonë edhe nga ideja. Por vjen edhe pak a shumë me kalimin e kohës ti nga koha që je student, kur je i pavarur, do mos dëshmërish ka një moment pas mbarimit të studimeve, besoj është për të gjithë, po më ka ndodhur dhe mua, ka një moment reflektimi, që qa do bësh, pak a shumë nuk të kërkon asiria, të gjema, je ti veta i që duhet të vendosër qa do bësh. Ato 2-3 vitet e para kanë qenë shumë reflektim. Dhe në ato kohëra, për shembull vite 2005, 2006, 2 vite, 3 vite pasi kam mbaruar studimet, jam marrë më shumë me video. Kam pasur një seri punësh, domethënë, që janë kanë qenë të bazuara te video. Isha përfshirë në atë lloj praktike, në atë lloj kërkimi, ku videoja ishte ai, si thua, mediumi ideal për të realizuar ato projekte që më interesonin. Pastaj gradualisht fillova të zhvilloj ca projekte përsëri në mediumin e pikturës. Duke u marrë përsëri edhe me videon, edhe me fotografinë, po piktura filloi të zinte përsëri një vend. Ishte një interes i rikthyer, po themi, që ka vazhduar që nga ajo kohë deri tash ka dominuar më shumë praktikën time. Po them nuk ka një përgjigje fikse në kuptimin pse ti zgjedh të ta bësh në këtë formë ose në një formë tjetër. Megjithatë, ajo që prevalon është një lloj
kërkimi që ti duke o marrë në një medium të caktuar për disa kohë, për disa vite, vetëve ti u përfshihesh akoma më shumë dhe ai kërkimi vazhdon në mënyrë të natyrshme. Më thënë është një gjë e natyrshme. Për artistët që janë, po themi, multidisciplinar, se për artistët që kanë një medium të caktuar nuk shpërndahen. Më ka shërbyer muzika për disa punë që kanë qenë të lidhura ngushtësisht me zërin, po themi, ose dhe me muzikën, në kuptimin e muzikës të vërtetë. Ose ka pasur punë që kanë qenë muzika pika e nisjes, nga e shpilluar puna. Më ka qenë një proces interesant, po që ka pasur një rol në praktikën tim, edhe muzika ka pasur një rol. Nuk kam studiuar do një muzikë. Po duke qenë me shok që jemi rritur bashkë me muzikant, me ka qenë natyrshme ajo pjesa që ti vetëve ti do lidhesh edhe me muzikën. Plus edhe duke pasur edhe një lloj aftësie, e kam atë veshin të mirë, por nuk kam studiuar në kuptimin që të njoh tamam solfezhin ose shumë vonë jam futur punës që të mësoj solfezh. Ky kërkimi mbi të kaluarën, po themi, konkretisht e kaluara komuniste, ka filluar pak a shumë nga viti 2013, po them 2012-2013, duke u ndeshur me këto revistat New Albania, kanë qenë të botuara në Shqipëria e Re, po themi, kanë qenë të botuara në disa gjuhë ato, në atë kohë kanë qenë frëngjisht, kanë qenë italisht edhe anglisht, që ishin pak a shumë revistat të menduara për një publik ndërkombëtar. Pata shansin në një arkiv të një miku tim që i kishte, sigurisht në fillim është ai kurioziteti fillestar që ti i shikon. Pastaj ajo që më ndodhi ishte pikrisht ai momenti kur ti përballesh me një dokument, po themi, që ka mbetur nga një kohë e caktuar. Dhe ti shikon se si ai nuk ka të njëjtin kuptim. Domethënë ato imazhe e kishin humbur atë funksionin që kishin pas. Qofse ishin prodhuar për një qëllim të caktuar, për të dhënë idenë e një shoqërie që po lulëzon, është kompakte, si një trup i vetëm, për ta përcjellë në botë atë imazh. Sot kur i shikon ato thonë të kundërtën, tregojnë një shoqëri të ndrydhur, të shformuar, ku individi pak a shumë është reduktuar në një lloj dekori, thjesht për të shërbyer ideologjisë që kishte regjimi. Thjesht në fillim fillova ti riprodhoj disa nga imazhet që më trishnin vëmendje. Pastaj gjatë këtij procesi të riprodhimit ndodhin ca gjëra që janë vetvetiu ca gjëra teknike. Që kanë të bëjnë edhe me procesin e të parit, me aktin se si shikojmë. Kur ti mundohesh që të shikosh më nga afër diçka, të zgjedhësh nga një imazh, po themi i madh, po themi një paradë, kur ti mundohesh të riprodhosh një pjesë të vogël duke e fotografuar, e vere që elementet sa vjenë edhe ti mundohesh si shquash, po ato sa vjenë dhe bëhen më të pashquar. Me këto imazhe pasaj vazhdova të zhvilloj një cikël pikturash, e tituluar imazheri, pak a shumë duke zgjedhur të njëjtin term, si një makineri që prodhon imazhe, duke përdorur pak edhe një gjuhë teknike. Plus si elemente vizual, se duke u marrë me një material që është prodhuar në vitet 70, ato kanë, për mendimin tim, nga mënyra se si janë prodhuar, kanë edhe një identitet vizual, që janë të dallueshme nga imazhet të tjera. Sepse ka qenë teknologjia, po themi në atë kohë që është përdorur, kanë ato gabimet me ngjyrat, që janë element pasaj që kur ti pikturon, ose kur e merë këtë imazh si referencë për të pikturuar, sigurisht do t'i shtosh këto element në atë, po themi, gramatikën e pikturës që po zhvillon. Sepse për ndryshe largohesh nga objekti që ke marrë si pikë fillestare. Edhe ka qenë interesant si kërkim për ta zhvilluar. Domethënë ka vazhduar pak a shumë 10 vjet ai lloj kërkimi me punët e fundit që kam realizuar. Ideja kryesore e projektit ishte që të bënte bashkë disa elementë të tashmes dhe të kaluarës. Kanë qenë 4 piktura nga seria imazheve dhe 4 piktura të realizuara enkas për atë projekt. Dhe më thënë, tek aji projekt, po themi, ka imazhe të komunizmit, ka dhe imazhe që janë bazuar mbi foto që i kanë bërë në 21 janar. Dhe janë të dyja, dy momente shumë të largë të kohore,
po pak e shumë ndodhin në të njëjtin hapësirë, në një lloj bulevardi, që është ai bulevardi që ka mbetur edhe sot e kësaj dite ikona e qytetit. Dhe ideja e ndodhis në kohën e tashme ishte e një lloj vetdije, e vetdijes njerëzore, po themi vetdija jon, pak a shumë është gjithmonë një ndodhi në kohën e tashme. Pavarësisht se për të formuar vetdijen ose për të qenë i vetdijshëm, ata elementet që e formojnë vijnë nga të gjitha drejtimet, vijnë nga e kaluara, nga ajo që po shikon tani, bëhen bashkë edhe jepet kuptim. Plus ajo rezonanca që kanë ngjarjet edhe ndodhit, është gjithmonë diçka që ne na afekton, duam apo s'duam, na shoqëron tërkohës, nuk është një gjë që mbaron edhe mbyllet, është një gjë që vazhdon, është një lloj fenomenologjie, po themi. Pak a shumë ideja e një lloj fenomenologjie të vedijes ose të memorjes. Plus në pavion e shoqëruam edhe me disa materiale shtesë, disa revista, disa libra që ishin kujtime nga fëmijëria ime, për ta plotësuar pak a shumë atë idenë kryesore, të një konstruksionit të vedijes që është gjithmonë prezent dhe pavarësisht se bazohet në elementet të kaluarës, rrjedh gjithmonë në të tashmen, është ajo që ndodh, që na shoqëron tërkohës. Ka njerëz që e shohin, po themin që nuk e njohin pak a shumë Shqipërinë. Por duke qenë imazhe që janë në një farë mënyrë shumë të veçanta, po themi, që nuk janë imazhe që ti i gjen shumë në kultura të ndryshme ose në vende të ndryshme, arrin të kuptohet, sepse janë pak a shumë të qarta që vijnë nga një kontekst politik, kanë një background shumë dogmatik, politik. Reagimi ka qenë pozitiv, kanë qenë të interesuar, plus ju ka hapur edhe një lloj dritare për, po themi, për këtë vendin tonë, që nuk është se njihet Shqipëria shumë vend i vogël, ka atë historinë e saj specifike. Ju kanë gjallur interes për ta njohur më shumë, po themi. Vetvetiu, duke zhvilluar si seri, ka pasur punë që ka më shumë grupe personash, që janë pak a shumë në element dekorativ, ka momente në punë të caktuara ku ti mundohesh të shquash pak më shumë një personash të veçantë. Edhe është gjithmonë ajo dilema e madhe ku ka mbetur individi në këtë realitet, që në fakt individi ishte ai entiteti që ajo lloj ideologjie e çbënte më shumë, se individi nuk ekzistonte më si individ, po ishte o kishte një status, po themi, social, ishte klasa punëtore, ose ishte pjesë e një kolektivi. Dhe më thënë, atë lloj ideologjie, individi nuk ka më atë peshën që ka si individ, po është thjesht pjesë e një kolektivi. Edhe vetvetiu, duke kërkuar, duke pikturuar, duke zhvilluar si seri, unë jam përpjekur të kapërzejmë disë këtyre masave dhe individve, duke bërë edhe një lloj trajektore për gjithë serinë. Duke qenë se pak a shumë të gjitha këto punë bazohen mbi materiale fotografike, fotografia ka qenë gjithmonë burim i pikturave, po themi pika fillestare nga janë bazuar pikturat. Në gjuhën fotografike, Circle of Confusion, që po ta përkthejmë në Shqipë, është ai qarku i paqartësisë. Është një lloj limiti teknik. Për çdo objektiv, për shembull, që përdorin aparatet ose kamerat, ka një limit të caktuar ku imazhi deri aty mund të shquhet dhe pastaj s'ka më ç'të të shquash. Aty është kufiri i fundit, domethënë. Dhe identifikohet në gjuhë teknike si Circle of Confusion. Domethënë, është një lloj rrethi në formë bluri. E përdorëm këtë më shumë si koncept teknik, jo thjesht nga pamja, përveç elementit estetik që ka, po më shumë si metaforë mendore, është rrethi konfuzionit, është ai limiti i njohjes, po themi në këtë rast, ose i shquarjes. Beyond the Circle of Confusion është pak a shumë një lloj alegorie, ose një lloj dëshire për të kapërzyer atë kufirin teknik, ose mendor që kemi në procesin e njohjes, kur kemi të bëjmë gjithmonë me imazhet. Sepse pak a shumë të gjitha bazohen me një kërkim mbi natyrën e imazheve. Kjo ka qenë prevalente si kërkim në vitet e fundit në
në krimtarinë time. Projekti Unë Laudet ka qenë projekti që kam zhvilluar, po themi, tre vitet e fundit. Ka filluar në mënyrë gati të rastësishme, thjesht duke përdorur telefonin, duke parë, duke shfletuar në internet. Më ka qelluar që disa faqe nuk hapeshin ose disa imazhe nuk ngarkoheshin në momentin e parë. Ato imazhet e pangarkuara ishin pak a shumë një lloj metafore e asaj çfarë do ti të shikosh kur shfleton. Duke qenë të paqarta në vetvete, duke mos dhënë një qartësi direkte, i hapnin rrugën më shumë asaj pamjes mendore kur ti je në momentin kur po kërkon. Edhe fillova ti bëj screenshot për t'i ruajtur këtë momentin shumë të holl efemerik që ato janë tranzitore si imazhe. Më tutje pasaj fillova ti zgjedh disa prej tyre që më interesonin më shumë edhe vizualisht për t'i pikturuar, për të zhvilluar këtë serinë e pikturave. Dhe kam rënë me titullin Unloaded, duke ju referuar pak a shumë edhe procesit që është akoma e pangarkuar. Duke i parë të plotësuarat, ajo që mi jep mua përgjigje, duke i parë të gjitha së bashku, është pak a shumë një marrëdhënie komplekse që kemi sot me teknologjinë. Duam apo s'duam, sot realitetit i referohemi përmes këtij intermediari, telefoni, tableti, janë bërë kështu pjesë e pandashme e jetës së njerëzve. Kjo është bërë një lloj pasqyre, një lloj filtri, po themi, i realitetit. Ne duam apo s'duam edhe në mënyrë të pandërgjeshme, kemi arritur të krijojmë një lloj simbioze. Ajo që jam përpjekur është të krijoj një hapësirë reflektimi. Me këtë lloj paqartësie që kanë këto imazhe, me këtë lloj efemerizmi, duke qenë shumë pesull, shumë tranzitore, japim pak edhe atë idenë shpejtësisë të asaj që ndodh në moment, që kalon kalimthi, fshihet, harohet, zvëncohet, i le radhë një gjë tjetër, ose s'ka më rëndësi. Një lloj ndalese, besoj është fjala e dur, një lloj ndalese për të parë pak më ngadalë. Variacionet morfologjike ka qenë i bazuar përsëri tek teknologjia, por tek imazhe të ekraneve të para nga shumë afër. Dhe ajo që më nxiti të merresh me ato, thjesht kanë qenë e rastësishme momenti i parë, por duke i fotografuar nga shumë afër, më jepnin më shumë idenë e formave organike. Pak e shumë si qeliza, si struktura organike. Kjo ishte ajo momenti, ajo impakti që ma hapi aty kuriozitetin për të parë pak më thellë atë strukturën mbajtëse që i bën të mundur ajo imazhet, që është komplet një gjë tjetër nga ajo iluzioni që ti shikon në fund. Në qoftë se shikon një fotografi ose çdo lloj imazhi që shikon në një ekran, kur i shkon thellë, ajo është një gjë tjetër komplet që s'ka lidhje me. Pak a shumë thyen atë mitin e realitetit iluziv që krijojnë imazhet digjitale. Që në thelb ato janë të pavarura në brëndësinë e tyre, ose janë data, janë gjëra që s'kan lidhje me iluzionin që krijojnë. Ky lloj gapi më interesonte për të parë një pamje nga brenda, edhe zgjodha pak a shumë atë termin që përdoret për specie, se variacione morfologjike përdoret në gjuhën e biologjisë. Për specit, për shumë po themi një zog i caktuar, po themi trumcakët, ka disa lloje trumcakët, ky ndryshimi që kanë me të syre është variacion morfologjik, duke krijuar pak a shumë edhe këtë idenë që ky është një organizëm i pavarur, po ka variacionet e ti morfologjike. Edhe ka qenë interesante edhe nga ana estetike për ta kërkuar si imazh, për ta shtyr pikturën edhe në këtë lloj ekstremi, do të thënë. Janë disa punë nga seria imazheri në ekspozit që nuk janë ekspozuar më përpara, të cilat rinë bashkë me disa punë të fundit që janë portrete. Në fakt janë në fund të këtij kërkimi, ato pikturat e fundit që kam realizuar janë portrete figurash femërore që i kam nga të njëjtat materiale, nga revista të ndryshme të asaj kohe. E ndalova këtë kërkimin, po them, te portretet, sepse është element i rëndësishëm, figura femërore, i përdorur brenda ideologjisë. Dhe ajo që më
më shtyll që të merresha me ato, ishte pak a shumë një lloj pyetje që mbetet e gjithmonë e hapur. Ti shikon një portret që është realizuar në një kontekst të caktuar. Një portret femëror që është një punëtore, është bërë brenda atij realitetit të punës, duke e nxjerr gruan të përfshirë në punë, në shoqëri, ka pasur një kornizë të qartë ideologjike dhe ka ato karakteristikat e saj specifike që është, po themi, e jona, ti e dallon që janë imazhet tona të grave punëtore, të shqiptare. Ne kemi një lloj lidhje, i njohim, janë familjare si imazhe. Por shkojnë pak a shumë edhe përtej qëllimit për të cilën jam bërë, sepse në fund fare mbetet ajo pyetje e hapur që po thoja, çfarë mbetet nga një realitet i ndërtuar? A ka një të vërtetë që mbetet nga një realitet, nëse një realitet është constructed reality, është i ndërtuar, ti personazhet i ke futur aty në atë realitet të ndërtuar. Çfarë mbetet nga një realitet i ndërtuar? A është vërtet eksperjenca që kanë pasur ata njerëzit brenda atij realiteti të ndërtuar? A janë të vërtet njerëzit ata njerëz? A janë vërtet ashtu siç duken? Dhe duke i pikturuar ato në një mënyrë më realiste, po ta marr në krahasim me këto me serin imazhe që janë shumë të zmadhëruar, këtu janë portretet pak më të shqyeshme. Mua më intereson në ato, më intereson elementi njerëzor që mbetet. Dhe unë them që ai elementi njerëzor mbetet. Më kam pëlqyer në kuptimin për ti pikturuar. Si figura njerëzore, femërore, në radhë të parë, që kanë atë bukurinë e natyrshme të tyre, përtej ideologjisë dhe arsyes që u prodhuan, përtej mënyrës se si janë dashur të servirur, si punëtore, si... Për mua ato mbeten prapë figura femërore me një bukurinë genuine, po them. Atë jam munduar të, nuk e di sa ja kam dalë, ta shquaj me, po them, atë aktin e pikturimit. Plus, pasaj kjo hap edhe një diskutim të hapur, që është edhe si është përdorur figura femërore në histori, se është figure përdorur në kohë figura femërore, po marim që nga mitologjia, që nga arti grek, po marim të arti krishterë, edhe kjo e bën interesante, po themi, ti shtosh edhe këtë lloj figure femërore, kësaj historisë të figurës femërore, ose siç përdoret sot, për shemb, figura femërore përdoret edhe për arsye komplet komerciale. Brenda kësaj lloji vorbulle të madhe, po themi, besoj jam munduar ti shtoj edhe këto copëza të vogla, të një figure femërore që është krijuar në këtë realitet ku kemi jetuar ne, që ka mbetur, po themi, si artefakt. Tani arti bashkëkohor në Shqipëri ka ndryshuar nga koha që jam diplomuar unë të gjithë këto vite. Ka element të rinj, ka artist të rinj, interesant. E shof në një moment kthese, do thoja, në kohën që po flasim sot. Jemi në një moment ku besoj do filloj të formohen, të kristalizohen ca institucione, ca struktura më të qëndrushme. Sepse në fakt, ne nga kjo kemi vuajtur. Në gjithë këto vite nuk është se ka pasur një zhvillim të qëndrueshëm, qoftë në formën e institucioneve ose strukturave që e mbështesin dhe e zhvillojnë ose e promovojnë artin. Jemi në pikën që them se do fillojnë të ndryshojnë diçka, do krijojnë ca struktura më të qëndrushme. Duke u krijuar një lloj qëndrueshmërie, do ketë, besoj, më shumë mundësi për artistët e rinj të brezit që po vinë, që edhe të shfaqen, edhe të fillojnë të punojnë, edhe të njihen, të krijojnë atë marrëdhënien e tyre me publikun, me skenën. Po që ka akoma shumë punë për të bërë. Ka institucione të pavarura që kanë bërë punë të mira, siç është edhe Art House-i në Shkodër, që ka bërë një punë shumë të mirë. Galeri të pavarura, edhe Galeria Zeta ka bërë një punë të mirë, për mendimin tim, që të gjithë artistëve të rinj u ka dhënë mundësinë për të bërë ekspozita. Këto vitet e fundit, qoftë edhe mua, kam pasur mundësinë të bëj 3 ekspozita, ose Platforma Arabel, në rastin konkret që duke qenë një platformë që bën një panoramë të përgjithshme
duke pasur arkivën të parën si gur themeli të paka shumë të artistëve. Një gjë që kishte munguar, që ti duke që një huaj që do të njofësh një skenë, ke shumë më të lehtë kur ke një arkiv. Plus edhe me aktivitetet, me ekspozitat që ka bërë. Kemi nevojë akoma për ta nxjerrë artin që bëhet nga Shqipëria për te Shqipërisë. Kemi nevojë që artin shqiptar ta eksportojmë. Ky art që prodhohet duhet të eksportohet, sepse në fund fare sot arti bashkëkohor nuk bën sens, nuk ka kuptim të jetë lokal, nuk është lokal. Është një art që i takon gjithë botës. Ti nuk mund të pretendosh që artist bashkëkohor nëse thjesht mbetet lokale ajo që bën dhe nuk ka asnjë lloj ballafaqimi, nuk merr pjesë në një kontekst global të asaj që ndodh në art. Kështu që jemi në një moment kthese. Shpresoj që do ndryshojnë gjërat për mirë.